Dokumentet të klasifikuara të luftës që detajonin planet sekrete të SBA-s dhe NATO-s për të ndihmuar ushtrinë Ukrainas e para ofensivës së klasifikuar kundër Rusisë, janë postuar këtë javë në kanalet e mediave sociale, thonë zyrtarët më të lartë të administratës Biden. Pentagoni, sipas New York Times, që ka publikuar e para ngjarjet, po heton se kush po qëndron pas zbulimit të dokumentave që u shfaqen në Twitter dhe Telegram, një platformë më shumë se gjysmë miliard përdorues që përdoren shumë në Rusi. Analistët ushtarak thonë se dokumentet duket se janë të modifikuar në disa pjesë të caktuara, duke egzagjeruar vlerësimet amerikane për viktimat e luftës në Ukrainë dhe duke zvogëluar vlerësimet për trupat ruse të vrara. Modifikimet mund të tregojnë një përpjekje për dezinformimin nga ana e Moskës, thonë analistët. Për zbulimin e dokumenteve origjinale që tregojnë dërgesën e radhës së armëve, trupave dhe forcën e batalioneve, apo edhe plane të tjera për shafon një shkelje të rëndë të sigurisë, përsa i takon përpjekjeve të zbulimit amerikan për të ndihmuar Ukrainën. Zyrtarët e administratës Biden kanë punuar që ato të fshihen, por deri më tani nuk ja kanë dalë ban.